Në kuadër të procedimit penal të regjistruar në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor në Durrës në muajin shkurt, nga ana e Drejtorisë Rajonale të Drejtorisë Vendore Durrës, bazuar në informacionet e grumbulluara gjatë hetimeve, u bë mundur finalizimi i operacionit të koduar LED. Gjatë këtij operacioni në fshatin Hardhish të njësisë administrative Gjepalaj, në Shijak u ushtrua kontroll në disa banesa të dyshuara në zbatim të vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës për kontrollin. Si rezultati kontrollit të banesave dhe informacioneve të marra në rrugë operative, u bë mundur që në një vilë dhe në një ambient të gjenden dhe sekuestrohen në cilësinë e provës materiale 186 gram lëndë narkotike e dyshuar si kanabis sativa, 360 fara, 2 armë zjarri pushk dhe 140 fishek ushtarak, 2 aspirator, 15 lampa me reflektor, 13 drozela, 10 reflektor dhe 2 automjete. Në përfundim të hetimeve u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet EK, 32 vjeç, me banim në Shijak. Gjithashtu, nga Drejtoria Rajonale e Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore u procedua penalisht në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorim detyre shtetasi me inicialet AS. Me detyrë ndihmës specialist i policisë së zonës, materialet kalojnë për hetime të mëtejshme në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Durrës.